Komisioni Europian paraqiti sot në Bruxelles strategjinë mbarë europiane për vaksinimin kundër COVID-19. Me strategjinë tonë të vaksinave, po ndihmojnë vendet anëtare të Bashkimit Europian të përgatisin fushatat e tyre të vaksinimit, cili do të jenë ata që duhen vaksinuar të parët, si të mundësohet një shpërndarje drejtë dhe si të mbrohen më të prekshmit. Nëse duam që vaksinimi të ketë sukses, duhet të përgatitemi që tani, ka deklaruar ndër të tjera Ursula von der Leyen, presidentja e Komisionit Europian.